në zgjedhjet e 23, zgjedhjet e 14 maj 2023 dhe zgjedhjet e 11 maj të vitit 2025. Por sot unë duhet të informoj shqiptarët se çfarë mercenarësh të pushtetit ka kjo ndërtesë. Prej 3 vitesh, shqiptarët ndigjojnë dhe kanë dëgjuar takimin Famzin Aruba të përfaqësuesve të qeverisë shqiptare me klanet, me bost e karteleve të drogës. Prania e përfaqësuesve të qeverisë shqiptare në Aruba është konfirmuar nga gazetari investigativ ndër më seriozët i Italisë. Është konfirmuar nga media dhe kjo dihet universalisht. Aruba është damka më e zezë, është dëshmia më flagrante e narkoshtetit shqiptar e bashkëpunimit të ngushtë të Edi Ramës me kartelet e drogës. Tani çfarë ndodh këto ditë? Këto ditë autoritetet spanjolle dhe jo vetëm ato kanë sjellë dosjen e plotë, se këtu nuk bëhet asnjë hetim. Jo. Forbidden. Po tjetë për qeverin, pra sollën dosjen e plotë. Dhe tani Altin Troplini, Rama, veni çdo mbiemër se i meriton, nxjerr me të drejtë emrat e biznismenëve të implikuar, po jo të qeveritarëve. Shikoni sa të paftyr janë. Shikoni se si këta mbrojnë kriminalët në zyrat më të larta të shtetit. A ka njeri që nuk e din sot se në charterin për në Aruba shkuan qeveritar? Kush ishin ata? Asnjëri nuk e thot se kush ishin. Dhe ky është Altin Troplini që e fsheh. Ky është hetimi i tij, po unë garantoj se në këtë mënyrë ai do konsiderohet bashkëpunëtor me klanin Aruba. A mund t'i fshihet një populli, prisni një minutë, a mund t'i fshihet një populli zyrtarit kriminal që fluturon nga Tirana në Aruba, që bën marrëveshje për ndërtimin, për thithjen e parave të drogës, ndërtimin e malit të Tiranës dhe thuhet edhe në zonat e tjera. Dhe tani dalin emrat e biznismenëve që kanë shkuar, po nuk dalin emrat e qeveritarëve që shkuan dhe firmosën marrëveshje, ose bën se mafja nuk firmos, mafja i ka kodët e thjeshta. Omerta, shumë vërtet. Tani omertën e zbaton Altin Troplini. Faqe nxirr, i them. Ke detyrime ndaj shqiptarëve. Tani do na thuash se punë sekreti, çfarë punë sekreti mor?